Pratë sa mundë në shmangën gati se cilin kontakt sy më sy në një debat organizuar në kuadrë të forumit ekonomik botëror në Davos të Zvicrës. Gjare o bësi pas regullava qëtëm që në kuptën se qëfar thuët aty, mbetet aty. Kryeministri Kosovës Albin Kurti doli se I respektoj ato pasi nuk u raportua të ketë bërë ndonjë deklarim rreth takimit ku gati se përballë pati presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Zyra Kurtit në Prishtinë, megjithatë pa e cituar gjë, njoftoi se shefi I qeverisë ishte në panelin dialogu diplomacisë për Ballkanin Perëndimor. Vučić nuk është se heshti, ani se nuk foli direkt për takimin. Por Serbi theksoj se takime tjera që pati në Davos I dhan siklet të madh. Priznajte nezavisë në Kosovo, uvedite sankcije rusë. Në vend që të na thonë ato që ata I kanë bërë për ne e që ne I kemi bërë bashkë, duhet të dëgjojmë porositë pranojen e Kosovën e pavarur. Vendosni sankcione rusisë. Vučić I akuzoi shtetet perëndimore për dy fytyrësi për të cilat tha se tashti po flasin për mbrojtje të integritetit territorial të vendeve, si puna Ukrainës. Në këtë kontekst e përmendi sërish Kosovën. Para 23 vjetëve integriteti jon territorial nuk ka qenë I rëndësishëm. Atëherë na janë marrë 11.000 kilometra territor. Kjo ndodhi thjesht ashtu. Në këtë ngjarje ndër të tjera u pan dhe kryeministri I Malit të Zi Dritan Abazović dhe presidenti I Maqedonisë së Veriut Stevo Pendarovski.